Sa është vlera e tyre që është shpenzu dhe a ka të drejt, fakt, Ministria e Financave që të marrë një vendim për t'i marrë ato mjete buxhetore prej komunave? Sot me gjasë dhe Instituti GAPI ka prezentu një hartë me Republikës Kosovës me gjitha komunat, ku shiet edhe shpenzimi i buxhetit për investime kapitale, varion prej Prishtinës në duket që është më skeqë edhe prej komunave që figurojnë fakt deri në vlera 100%, Mirë, po edhe këtu nuk është reale, sepse kanë vendime gjyqësore që u janë ekzekutu këtu në komunave, mirë sa në nivel vendit përfshirë, do më thonë, del që është rrëzë 60% investime me kapitale. Se kanë të drejtë ministria që t'ju marë, ose t'ju pezulloj, ose t'ju blokoj tyrat komunale, këtë e kemi sëru besoj disa herë, edhe e kemi cek disa herë që kjo gjë rregullohet me ligj, dhe më thonë është ligji financimi për shtetit lokal, që respektivisht neni 2 paragrafi 2.3, që ju jep të drejt komunave, kuvendeve komunale që shpenzojnë edhe dhe më thonë të menagjojnë me paran publike. Përveç... Dhe jo që ti marë Ministria Financave, po e sharojmë prapë, se përna bje që ta diskutojmë, her pas ere këtë qështje, zotë Abaza, ja prapë kemi këtë debat. Nuk lejohet në asnjë mënyrë, se po të kishin pas mundësi, po të kishin pas të drejtë ligjore, tash më do i kishin marë, ju e dini tentimin që heshtë të razi Ministri Financave ka dashë që ti ndalë këto mjete, duke eshtu në formë të heshtur pasusin që ne kemi hetu, për kërështu ne kam hetu në atë kohë, ku është cek që tyrat komunale t'i kthejnë buxhetin konsoliduar Kosovës, ka qenë pasus që e kemi amandamentu për mes lidhës demokratike të Kosovës në kuvendin e Republikës Kosovës, do më thonë si i tilë është heshtë nga paragrafi, tash prap tentojnë që të blokojnë bartin e tyre në buxhetin komunale.